Ne po përgatitemi për të përballuar situatën e vjeshtëdimrit në disa drejtime, nga krijimi I skuadrave të lëvizshme në qendrën e urgjencës kombëtare tek skuadrat e dedikuara të mjekëve infermierëve për spitalet COVID-3 dhe COVID-4, tek fuqizimi I kapaciteteve të spitaleve rajonale, nga rritja e kapaciteteve testuese tek vaksinimi nga gripi I grupeve të riskuara, nga parandalimi I kontrollit të infeksioneve tek masat për vijimin e trajtimeve bashkohore të pacientëve me COVID-19. Normaliteti I ri që bota nuk e kërkoi vetë, por e solli koronavirusi dhe sëmundja që shkakton ai, kërkon shumë pak prej të gjithëve ne, dhe sidomos prej më të rinjve. Ajo që ka kërkohet për secilin prej nesh, është të jetojmë ditën si njerëz të përgjegjshëm, me mrekullim se çdo pakujdesi e vogël mund të na bëjë bartës të një sëmundjeje që më pas ne ja transmetojmë prindërve, gjyshërve e më të dobëtëve. Deri kur kjo pandemi të jetë më poshtë, kërkohet të heqim dorë nga grumbullimet dhe nga festat që shumë herë dhe e kemi këtë të evidentuar janë kthyer në vatra kryesore të përhapjes infeksionit.